Të ndëruar shikues, përshëndetje. Mirë qofshi dhe mirë se erdhët në këtë emision, i cili si zakonisht të rrjedhë çdo të martë nga ora 21. Mysafiri ynë i kësaj radhe është Rustem Berisha, ish komandant i brigadës 138, Agim Ramadani. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën. Zoti Berisha aktualisht është edhe antari kryesis qendrore i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Zoti Berisha, po bën 15 vjet nga epopeja e Kosharës, një nga edhe elementet e më të lavdishme të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Çfarë kujtoni nga ajo kohë? Cilat janë sentimentet e juaja? Ju e thatë edhe ju se është 15 vjetori i betejës Kosharës, është vit jubilar. Është një vit kur ne të gjallët ne që përjetuam betejën e Kosharës e kthejmë kujtesën në kohën e luftës, në kohën kur në regionin e gjertë Kosharës zhvilluam një betejë të operacionit gjerë, betejë e cila para se të fillonte duheshin edhe përgatitje shumë të mëdha, sepse për ta bërë një betejë të madhe patjetër se duhet përgatitje të mëdha. Ne në atë kohë përgatitjet tona ishin përgatitjet e ushtarëve, përgatitjet e njësive për luftë kolektive, përgatitjet e njësive cilat kishin me armë trana, do më thonë me artilleri, pastaj vëzhgime parathyrës kufirit për gjatë brezit kufitar, kem pas shumë vëzhgime, kem pas vëzhgime dhe në thellësit të Kosharës, pastaj hartimi, përpilimi planit për thyrje në kufirit që ne përgatiti shtabi i grupit 3 operativ në nëdhëheqin e shefit shtabit Agim Ramadani edhe e miratova une si komandanti ati formacionit. Pashtu duhet të theksoj se ky plan ishte një plan i përgatitur mirë, ku i kishte objektivat e qartë në fazën, dhe më thonë, afat shkurt objektivat, pastaj edhe afat gjatë, ishte planifikum realizimi i këti operacionit me faza. Para realizimit të operacionit ishte i parapalme edhe një operacion mashtrues në drejtim të kazerme Shtat Korriku. Edhe ajo dit, mund t'ju them shlirë si ka që një dit me e lumtur një jetën time. Sepse në kohën, momentin kur ne kemi thyrë kufirin shqiptar-shqiptar, apo më mërë theme kemi hek kufirin shqiptar-shqiptar me forcën e armes, ishte jo fort let, sepse armiku kishte ndërmarrë masa preventive për moslejimin e futjes njësive të ushtrisë shërimtare të Kosovës në Mrendi, duke organizuar prita ndryshme, duke vendosur mina të llojeve ndryshme, edhe për ne, dhe më thonë, paraqit ke një problem jashtëzakonisht të madh, se është gjithë e dimë se shumë vështirë balafaqohesh me armikun edhe të balafaqohesh me pengesat cilat ai ka vendosur, në këtë rast konkretisht minat që i kishte vendosur. Por nuk vonoj shumë, dhe më thonë ditën det, ishte caktu dita 9 prillit, ku njësit tona patë një sukses shumë të madhë dhe e arretin t'i marrin pikat ma dominante drejtimeve caktuara, kurse të nesërmen, me datën 10 prill, kazerma e Kosharës u fut në rrëfim të plot, edhe nuk paten zgjedhje tjetër, për pos një drejtim që ne kishin për tërheqje, edhe aty njëtën ditë u futen njësit tona, u murë edhe kazerma, u murë shumë armatim, municion, në nxun dokumenta që ishin me vlerë,
që na ndihmuan pastaj në realizimin e fazës dytë të operacionit koshares. Dhe aty e hekim flamurin e Serbisë dhe vendosën flamurin shqiptar. Tu kthemi pak më herët atyre përgatitjeve që vetë. Me sa unë kam informacion, bukur gjatë Agim Ramadani me shok kanë vazhguar nga një dritare vogël e shtëpisë Gjat Sadikut, kanë bërë shumë plan aty, si duke prej aty prizmi Kosova edhe forcat serbe që nështëta me dekada ishin ngulitur në ato shpate të buzës e kufirit që të rëshqiptarë. Po, unë ju me ta bërgjë dhe më thonë që ato vëzhgime që i kishin për gjatë kufirit edhe në thelësi të kufirit shqiptarë na kanë ndihmu shumë në hartimin e planit për thyrjen e kufirit. Dhe ne i kem përdor stazat cilat i ka përdor ushtria serbe, por në kohën kur jo kur e kanë bërë ata ndrimin, do të thonë se ata çdo 2 orë kanë bërë ndrimin e njësive të veta, por ne e kem parapa dhe futjen tonë në për të njëjtat staza të cilat ata i kanë përdor, se ishim të sigurt se aty nuk ka të vendosura mina dhe jem fut në përpozicione, i kem rrethu ato pikat, pozicionet ku ata i kanë pas, ku kanë qenë të vendosur. Kishit jo harta para prake për t'i par ato arteri për komunikimeve, pa minat? Na e kishim një staf profesional, kishim harta, kishim plane, por tash ne ndoshtave nuk ne atakon, t'jem edhe refer dhe lejtar dhe ta livdojmë shumë betejën e koshares, por kjo mjafton unë e po të pysë një klikim duke parë një film dokumentar të Beogradit, ta thonë se ju keni qenë me mira, keni pas furqa tjarëzakonçme, keni pas njësi te për të specializuar, qëfar ka qenë në realiteti, ka të pa thonë në handë që 15 vjetë? Thashtë mjafton për suksesin e koshares, një klikim i thjeshtë në internet edhe aty e gjeni një film dokumentar që forcat serbe kanë publiku, dhe më thonë ata që kanë përjetu luftën, i tregojnë përjetimet e tyre, ndodhit në gjarët e tyre, por një është e vërtet si ata edhe sot koshorën e kanë plagë në zemër. Edhe qëto herë shkrimet e tyre, ato arsytimet cilat i cekun edhe në film, mundohen që duke rritë numërin e forcave tona, duke thonë si na i kem pas 15.000 ushtarë në eshelonin e parë, 3.000, 2.000, 3.000, tjerat forca në rezervë, planin thotë përthyrjen e kufirit e kanë përgatit strategët e NATO-s. A realisht nuk kanë qenë strategët e NATO-s, por planin e kanë përgatit njerëz profesionist, njerëz tanë, Agim Ramadani me shtabin e vetë, Sali Qeku, Anton Quni, edhe gjithë ata, do me thonë, stafit cilë të kanë marë pjesë në përgatitjen e ati planet. Cile ishte rrezja dhe primet me non prill, cilët ishin vendimet për të hyrë dhe cynimet kryesore, qka cynonit atë ditë, post të hyrë e së kufirit? Po, une... E përmendur për lëvizje taktike, strategike, para se të përgjigjen këtë pytje për hirë të opinionin, dhe është të qaraj se shumica me ndonë kërë përmenin koshorën, si koshorëja ka fillu me non prillë dhe... Por realisht, Brigada 138, Agim Ramadani, ka zanafilin e vetë, formimin qikur si ka dhe ushtria shqiptare e Kosovës, edhe në përbërin e asaj zanafile, është grupi 3 operativ, ku ishin 3 njësi, Brigada 131, 134, edhe Batalioni Diverzant të Vëzhgus. Po thuj që të 3 këto njësi ishin formuar nga Ministria e Mbrojtjes në atë kohë dhe nga Ministri atë hershëm Ahmet Krasniqi. Ma vonë, edhe se cila njësi e kishte rrugën ose historikun e vetë, që është me plët aksione, plët vëzhgime, plët trajnime, që ishim shumica prej neve kishim marrë dhe kishim qenë luftime dhe në thelësit Kosovës në 98-ën, por ajo arsyja pëse ne vendosim të marrim një operacion
të me dimensione tila ishte sepse ne në Kosovë kur u futshim bërqim municion me kra ndërsa armiku furnizimin me municion me armatime kishë me automjete trona, me kamiona edhe në këtë drejtim ishim të pa barabart, ne i hargjeshim municionin pastaj pushka na jetë kjo si kur të kishim një shtogë në kradë, më thonë nuk e kisha të efektin për çka dhe edhe vendosem me Agim Ramadanin edhe me shok tjerë si të futem të marim një operacion të për masave ma të gjera të fillojmë nga kufiri shqiptar edhe në këtë drejtim dhe me thonë ishte qëllimi që gjitha forcat speciale ishim dhe me thoni kishim lërësuar se armiku do t'i përdor të kundraj njëve, njërë nëron civil cilë t'kishin met në Kosovë, dhe me thoni mërshin frim ma shlirë, sepse ato forca ishin drejtu në drejtim të Kosharës. Pastaj, qëlimi tjetër ishte që tjek e taj kufi shqiptar-shqiptari, cili ishte padricisht i vendosun me shqiptarve, edhe që i demonstrohet edhe Serbis, sepse ata me ndojshin deri në atë kohë si ushtri atyre, është ushtri qelore, është ushtri hynore dhe është e pamposhtur. Me NATO-n, cilat ishin dakordet, sepse shpeshtuhet se operacioni Shigjeta ka qenë plotësisht i një gjuhet për bashkët dhe ju keni luajtur rolin e një ushtri e këmbësore të NATO-s. Qëfar janë të vërtetat? Unë du të qaroj këtu se përmenet Kosharja nuk ka qenë pjesë e operacionin Shigjeta, po Kosharja ka qenë pjesë e operacionit Kosharja, dhe me thë nuk ishte Shigjeta ka ndodhë ma vonë edhe është zhvillu në drejtim të Pashtrikut, kurse Kosharja është operacion i organizuar, dhe me thë edhe i planifikuar jashtë operacionit Shigjeta. Por këtu në duka gjenë ishin forcët e komendantët Ramush Haradinaj. Sa kështë e mundësi që ju për një kohë shumë shkurt taktikisht të bashkohenit dhe të formonit në një paralele të liris për të bartur ato armë që thatë për mos i bartur në krah? Ne kem pas gjatë zhvillimit betes kem pas një bashkunim mirë me komendantin e zonës operative duka gjenë i Ramush Haradinaj edhe me njësi tjera cilat kanë vëpruar në kuadrë zonës Dugazinit. Du t'i ceku disa prej atyre bashkëpunime, ka pas janë të shumëta, por ato që avlen të theksohet ishte sepse Ramushi njësi cilë vishin drejtim të Kosharës, asë njëherë si kalon të vinë të qedë, dhe me thonë duke ndërmarë aksione, ndryshme. Ashtu si që duke lindë të konvojit edhe NATO nga ajri që i sulmon të ata që vinin si përforcimin. Por edhe ne, dhe më thonë, ka pas raste kur njësit e ushtris Jugoslave ose të Serbis e kishin rëthu komandantin e Mosharadinen me njësit veta dhe në një mëngjezaj në thirin telefon tha punën e kom shumë keq, ta municionin e kemi në hargjime siper, jem të rëthun gjitha antë, vetë në shprej se kemi të kjo. Edhe ne fillum luftimet, dhe më thonë, në Koshare, me njësi tona, por edhe me artillerin cilë ne kishim në dispozicion, goditim caqet në thelsi Dugagjini, diku deri 24 kilometra, ishte në fshatin Erzniq. Artilleria ishte e forcave shqiptare të armatës, apo? Jo, artilleria ishte jona strukturës brigasin 138, Agim Ramadani. Me që e përmendet të përgaditje, pse nuk hapronit ma shpet, po shpesh ndalli, ku ishte taktika që të mosyji ma poshtë se Kosharja? Ne kem pas probleme të vazhdojmë luftën, në më thonë të futëm në thelësi edhe prej NATO-s, sepse mërëna 12 ditëve 4 herë në kosulmu NATO. Ndë një sërërin zyrtar... Ishin sulmet gabushme të apo? Po nuk kemë ndë një sërërin zyrtar, si pas disa ushtarakve pas luftë që kemë pas kontakte, të thëshin se
nuk kanë pas informata që në këtë pjesë vepron ushtria shërbëtore e Kosovës. Por megjithatë ishte problem sepse çdo lëvizje jona përpara ishte me goditje me pasoja shumë më të mëdha dhe u duke në situata çfarë ishim të gjen opcionin, variantin më të mirë në qëllim që t'i ruajmë edhe njerëz, por edhe të vazhdojmë luftën. Batusha ishte larg për jush? Jo, nuk ishte as Batusha, as Uniku, na gjitha, do të thoni pjesë të madhe Dugagjinit e kem pas. Se në ditën e parë për mbi shkollës, për mi Batush, njësit tona kanë qenë të vendosur, do të thoni Musa Gjakova me njësit e veta, edhe ka pas për detyrë që t'i parandalon forcat që u kishin në këtyre në përforcim, dhe të tjera të forcat që i kishin edhe që u largoheshin prej vijës të parë frontit. Zoti Berisha, thuhet, po kemi informacione këtu në Ferizaj se i numërin më dhe ferizajlive janë rreshtuar dhe kanë luftuar me si të themi me sakrificat mëdha dhe në Koshore atje pushojnë eshtrat e 10 dëshmorëve nga komunë e Ferizajt bashkë me vëllezërit e tyre të tjerë nga mbar Kosovë dhe mbar Troje Shqiptare. Çfarë kujtonin nga ato ditë për Ferizajësit? Që vinin, kush ishin ata? Unë deshta t'ju them si struktura e brigadës 138 ishte prej gjitha viseve të Kosovës, por edhe gjitha viseve shqiptare. Kishte edhe liridashës të huj që këshin orë vullnetar. Sa e përket Ferizajt, një numër të madhë të luftarve e kemë pasë në kuadrë të strukturës, djemë të zatë, luftarë të mirë, me një moral shumë të lartë, numëri për afërsisht dikur 390 ushtarëve, që i kemë pasë të Ferizajt, me rrethin, po mëndaj me këto fshatra për rreth, janë 11 dëshmorë, cëllët janë në vramë betejnë e Kosharës, edhe janë për afërsisht në rrëth 25 plagosur që e në betejnë e Kosharës. Në shpesherë këmë dhe gjurë se të thojnë Ferizaj s'ka ba luft, s'ka ba edhe është mirë për hirë të opinionit që të regohat se... Jo, Ferizaj për këtëllimit ka qenë e rështu më fuqeshëm luft. Po, i këmë dhe gjurë, disa se tash i ka shumë luftarë që me ndojnë vetë luft ka pas vetëm ati ku ishte aji. Po, unë me ndojnë si duhet t'ju hepet realiteti, tipet realiteti edhe t'ju pranohet gjithë atyre i luftarve që kanë dhonë ato matë shtrajten, kanë dhonë jetën, kanë sakrifiku, kanë dhonë gjymëtyrët e trupit për lirinë e Kosovës. Kudo që ata kanë luftu, ata kanë kryu obligimin e tyre. Edhe në kuadrët Kosharës ka pasë organizimet shumëta me bindje partijake, dalushme, fetare, por të gjithë e kishin një qëllim. E qëllim është shlirimi i Kosovës. Pra ndaj edhe sot, zdoherë kur të përmenet Kosharja, kur të bisedohet për betejnë e Kosharës, dihet si aty faktori ushtarak ishte unifikum, ishin bashk, pavarësisht bindjeve partijake, subjekteve ndryshme ose fetare. Mjafton vetëm me dalë të vërrezat e Kosharës dhe me analizu dëshmorët e Kosharës cilë tjonë aty, edhe lirisht mund të shkrujmë një liber për betejnë e Kosharës. Edhe po mos të kishim një hori para prake. Qëka ju kujtohet për ata dëshmorët të rëndë nga Ferizaj? Ndoj një moment që ju kam betë në kujtes, ju kujtohet ndoj një djalosh i Ferizaj që da jetën atje? Momentet, ato ishin momentet dramatike dhe mbase ju kujtoni edhe shumë dëshmorë të tjerë nga mbarë Kosova me që shqiptarët nuk e bën luftën të fragmentarizuar, po ishin të bashkuar jo vetëm Kosovë e Shqipëri, por në gjithë botën ku ishin rreshtuar kundër servis. Qëfar kujtoni në ato momente? Që gjdo dëshmorë, gjdo për mu është heroj, është hero. Edhe të gjithë dëshmorët e Ferizajt, po dhe të tjertë, janë vra në vijnë e partë frontit, aty ku zhvillohëshin luftimet në një afërsi prej 5 dhe në 50 metra. Edhe me orë tëra luftohet për një kodër, për një pozicion matë favorshem,
edhe unë është shpesh e theksoj si komandanti i brigades me mi parështu djemët e Kosovës nuk isha ditë me zgjedhë matë mirë se sa i kom pasë në Kosharë. Kishin një moral të lartë edhe e di si pas luftë shumica ndoshti edhe s'kan mujtë mi kuptu edhe këto në Ferizaj se sigurisht është dilema pse këta projektuit me shku në Kosharë nuk kanë... Ishin kryesisht atatarë dhe kryesisht ishin nga bota jashtë me ju kujtot një arkitekt i ri që ishte ardhë edhe thuja natën e parë ra, ju kujtot ardhja prindit ti, qka ju ka mbetë kujtis? Kujtot diqka prej? Ka shumë ndodhi, shumë gjarje, shumë që duhet po të kishim ndo një regjisor të mirë të filmit, po të kishim ndo një skenarist të mirë, kishtë me dalë edhe një film që kishim ujtë lirisht me konkurua dhe përshmimet nivellet. Për Oscar. E di si ka pas edhe njerë cilët mas luftë kanë pas takime për me gjiru ndo një film për Kosharën, për betejnë e Kosharës, film artistik, thëshin. Por, mendimi im edhe në atë kohë ishte që për ta bërë një film për Kosharën artistik duhet ta kesh për krahin e shtetit të Hollywoodit. Duhet miliona. Edhe duhet të kem edhe lek, sepse të angazhoj të shterat ushtri, pastaj pajisjet, aeroplanat, helikopterat, gjitha ato kushtojnë. Por, ka shumë ndodhi që kalojnë e për Kosharën, edhe që kishin mujtë me pas një vlerë, edhe në aspektin komtar, po edhe në ndërkomtar me konë filma, në vlefshme, unë këm pas shpesheri këm të regu disa prej aty në rasteve, që më ndoj... Në kujtoni diska të veçanë që u kam jetë, pashlujme për jetë? Ka shumë. Shumë gjare, por unë nuk isha ndalë në këtë në këta. Du të kujtoj se unë këmë qenë edhe pjesmarë si luftës në Kroaci. Edhe më ndona ti krahasoj luftën e Kroacis. Qka e dalon luftën e Kroacis? Me këtë Kosovës si luftarë, si individ, në e matë zatë. Edhe jem matë motivum për luftë. A mjafton vetëm vëlleti për të vdekur, apo duhet të diska tjetër? Por në aspektin kolektiv, në aspektin ekipor, ata jonë matë organizum, ma, në më thonë, rezultatin e kanë matë mirë, sepse veprojnë si ekip, atë punën ekipore kanë matë organizum sësa ne. Edhe kur i krahasojsha këta djemët, ka pas njerëz luftarë në Kosharë si asë ndarëse nuk ka qitë me armë, edhe dashtë herën e parë me drejtu kundre armikut. Më kujtohet ishim në agim Ramadani 98, një kishtë e marë se aje ka pas si shprehi, mi marë disa herë luftarë cilët nuk ishin eksperiencë, dhehër i mërke ka 2-3 me qëllim që të të athyn të shprejit. Atë tremen, sepse frika në luft ka pasuajat maja. Frika është e mirë nëse s'kallon panik, po me bo me kallon panik, atër janë pasuajat edhe për ato, po i friksojnë edhe ushtarë tjerë. Edhe i ushtarë asë njëherë nuk ishte gjujtur asë ndashtëm, asë ndë një qitje kështu. Edhe i këshin marë pozicionet, ta i këshin marë pozicionet, forcat sërbë u afrojshin, sa ma afrë që u afrojshin ti ju drethshin durët, edhe ju afru komandant të agimin, për i thët ati djaloshit i tha, shifë tha i kemë tri mundësi. Një tha, me lanë tha, me kalu edhe mos me gjujteqë. E dyta tha, me lanë, me kalu, po edhe mos kur gjo tha, me shohë. E treta tha me jashtë gjësu, për cënë opcion jeti. E tha jo për këtë tretin, edhe interesant prej e i këmë vrejtë, se ishim shumë ofër
e kanë vrejt prej një situate kur I dreshin, ju dreshin duhet e panikes, kaloj një situat shumë qet edhe nga I moment ai pastaj u bo një liftar shumë I zoti edhe nuk ishte aksion që nuk merte pjesë në ta. Pra, morali edhe ne si luftar të asaj beteje kemë bo një luft pastër, një luft duke respektu konventa ndërkombëtare, kemë pas edhe një ushtar që I kemë zanë rabë edhe sot janë në Serbi jetojnë. Pra ju kemë ndërzu në mes të Amerikanëve, janë ndërzu edhe jetojnë. Në mes kryqit ku ishtë ndërkombëtare? Po, do të thotë I kemë respektu konventa ndërkombëtare. Por nga ona e armikut, nuk i kanë respektu ato, për shumë ka pas armë cilat që ndalu me përgoditje në ca që njerëz e kështu, ta I kanë përdorë, nuk i kanë zgjedhë. Pastaj, kur nuk kanë pas mundësi që kur pa dhënë urdhën Miloševiqi që me çdo kush duhet të rikthehet pozicionin kufirit, sepse nuk mund të thirrëshin më në integritetin e territorial të Serbisë, të Jugoslavisë në atë kohë, artilleria atyre zakonisht duhet 400 metra, dhe më thonë është ajo zona e sigurisë, goditjeve të artillerisë, por ata I goditëshin edhe në pozicionet e tyre, edhe tonat, dyjat, dhe më thonë, ishte urdhër me çdo kush duhet rikthehet, sepse ishte situata e tillë, presionin që ju bej ke Miloševiqit në atë kohë dhe sepse ai fillimisht të I kese nuk ka ushtri që në tarët Kosovës, ne shumë shpejt ato dhe të shpartalojmë, a realisht që janë janë të red një shpejt. A kemi qenë cullmuar nga aviacioni sërbë? Po kemi qenë njëherë cullmuar nga aviacioni sërbë. Ai aeroplan kishte ardhur prej Bosnes, edhe një ka godit pozicionin tonë të logistikës, ku e kishim atë pikën e grumbullimit, municionit e të armatimit edhe aty është vra një përgjes që ishte për municion në atë kohë, Ali Hasi. Ma vona e aeroplan goditet në rast koshares, por ne nuk ishim edhe armatim të përsosur për luft kundër aerore. Në përgjithësi lufta armatimi jonë ishte I koncentrum në komësëri, në normë antitanke edhe në artilleri. Ju, në fillim e thatë se në njërë të rofeshme e morat kazirëmën aty në fërsi që ishte kufirit, kam dëgjuar që edhe sërbet seherë kanë dosh të agodosin mos kanë mund, pos ati sulmit. Qëfar ka qenë koordinantat të kanë qenë, apo strategia ku është ndërtu kazirëmën ka qenë tepër e fortifikuar në është me kodrat për rrët? Cila është e vërteta? Pozicioni ku është ndërtu kazerma ishte I tjilë si nësi I marim pikat dominante për rrëth, atë ishë shumë problem për me godit kazermen. Për ju sjarit të ta mërët, me sa forët që e mërët? Po, në fillim mishë nuk e më pas forëcat në arë, në atë ko ishin diku rrëth 300 forëca për afërësisht me vine e dytë, të më thamë me artilleri, por në vine parë asë 150 nuk ishin krejtësisht. Po ishte planin përgaditur mirë dhe ne kër I murën pozicionet për rrëth drejtimit kryesor, atër unë e po urdhër që të hapët gjarë në drejtim të shtatë korrikut edhe këta me ndunë si forcat ushtria shqimtare për ne provokar. Ne kër fillum na me rrit intenzitetin edhe me godit kazerme në shtatë korrikut, ata se është një kazerme verore atje, ata kërku në dim prej këtyne njësive që ishin, në momentin si këta fillu në mobilizu për mjohan në dim këtu, atër unë dha shurrin me fillu operacion I gjerë, edhe atës ishte befasie plot, u shpartalun forcat e humbën kontrolin, kërkojshin në dim, ato forcat tjera që ishin njësë për në felsis në duga gjinit nuk ishin mundësi të vinin sepse na e kishin njësin tonë për mbi botush në shkoz aja njësi e ka pas dëtyrë për me parandalu ardhin e forcave treja edhe me pranu luftën me këto njësit
tjera që... E përmendëm filmin dokumentar të punuar nga Beogradi, aty aktorët e ati filmi thonë se ata forcat që venin nga Shqipëria ishin komplet të droguar dhe snalëshin asesi. Ata duhen të arsitohen, disi e, do të mi arsitohen humbjet para opinionit tyre, por atë është shumë interesant, do me thonë, për shkrimin e situatës, njerës që kanë qenë në luft drejt për drejt në gjarjeve të veçanta, e përshkrujnë mirë, por kur e arsitojnë, do me thonë, humbjet e to, atër më shkojnë në kuptimin me rritë, që kemë pas në forcat maja, 15,000 artilleria ishte drejtuar prej francezve, njësit specialet Shqipëris, mercenarët... Nga bota. Po. Edhe, do të thëtë, gjitha to, vetëm i arsitu humbjet. Por ata e kan bëtu dhe një liber që e qujnë beteja e dytë e Kosovës. Emigracionit, apo? Beteja e dytë e Kosovës edhe betejën e Kosharës, betejën e Kosovës përgjësi e krasojnë me betejën e parë para 600 e sa vjetëve që ka ndodhë, por shumicën e rastëve, dhe bë thët, i pranojnë, se s'kanë si mos t'i pranojnë, dhe ma shumë na i pranojnë ato rezultatin edhe fitorin, se sa disa shqiptarë këtu në Kosovë, që ende sot ka dilema rrëth betejës, Kosharës, rrëth... Da duhet të ndërpresim për pak minuta këtë emision, për të lëshuar disa pika reklamu. Pra, shikus në ruar dhe njëherë i këthejemi bisedës me Rustem Berishën, ish komandant i brigatës 138 Agim Ramadani, apo komandanti që theu kufirin shqiptar-shqiptar gjatë luftës pra pranverës 99. Zoti Berisha, u bënd 15 vjetë. Qka ndodhja tje? Qka u punu në Koshore? Janë bërë rrugët? Një nane dëshmore që donë, qkoj atje dhe të ashe vendin ku ka radioli, të ashe varen, qka u punu, qka u bo? Vardimisht viteve tjera mbashin me përvjetorët e tjerë aktivitetin ndryshme si vjetë s'ka. Po punuat atje diqka? Po, ne me këtë ras du të ashtudzaj, dhe me thonë, televizionin e juj që ti njëftoj të gjithë familjet e dëshmorëve, invalidet, veteranët e brigadës, se manifestimet ditët e Shqipës janë anullu në shajt paknasis me miratimin e ligjit ose me mos në gjithë përfshirin e njerëzve ose të luftarëve në ligjin e veteranëve të luftës. Apo dhe për arsyet e tjera? Por edhe... Shkak punimeve që po kryhen? Por edhe punime tjera. Doa të spjegoj të ligji luftës. Ligji luftës është një diçka e mirë, sepse ka ndodhë se luftë e Austrisë Qirimtare të Kosovës prenohet me lejtë si luftë qirimtare, si luftë e pastër që është zhvillu në atë kohë. Po ashtu është e mirë për shkak se një kategorie të veteranëve cilët realisht ishin edhe në gjendjet fështirë, do t'i gëzojnë beneficionet e ndryshme. Por e keqe e këti ligjit është se ligjit nuk është gjithë përfshirës. Pra, nuk përkon me realitetin qëfare në atë kohë ishte në Kosovë. Edhe une, si komandant i brigadës, edhe si përfacu si ministrisë në mbrojtjes që jëmë në kodrët komisionit për verifikim veteranëve dhe të invalidve, këmë kërkur që kërë legjë tjetë legjë gjithë përfshirës, jo priashtus, që do t'ja një drejtat, do t'ja në barabartë të gjithë ata cilët kanë marë pjesë në luft, panvarsisht drejtimeve nga kanë ardhë edhe panvarsisht... Se përjashton di kanë legjë? Po, është në 1.3, paragrafi 1, pika 1.2, 1.3 dhe 1.4, mendoj që duhet të ketë një formulim matë mirë, sepse aty thuhet veteran luftar është çdo shtetas i Republikës Kosovës ose shtetas i huaj, i cili është i uniformuar me emblema të UÇK-së,
jarmatosur i cili është i regjistruar në shtabet zonat, përkatësisht në shtabet e zonave dhe shtabin e përgjeshëm. Për ka pas, edhe njerëz tjerë që në kanë pjesë e brigades, që në kanë pjesë e luftës, cilë kanë ardhë dhe kanë qenë të regjistruar në mes Ministrisë Mbrojtjes, prandaj... Keni pasur emblemat tjetër fare? Jo, të gjithë i kishim emblemat e ushtrisë shlimtare të Kosovës. Nuk ka pas emblema, por tash është një problem, sepse jemi në prag zgjedhjeve parlamentare dhe shumica e liderëve tonë, këta shohin, besa dhe deputetëve, shohin më tepër në kuptimin e përfitimit të elektoratit, se sa tjetë ndë një ligjët përfshirës. Edhe ne kem shfaqë si stafi brigatë, se kem shfaqë pak në atësinë tonë me këtë ligjë, edhe do të angazhohem që të gjitha ta, që të kanë barë të emblemin e UÇK-së, që të janë konë pjesë e luftës, që të trajtohen njësoj me këtë ligjë. Bashkëpartia këtuaj pikrisht këto ligje mbështetën, si e shpjegoni këtë? Por, mendoj si kjo është çështje se duhet, pyetje që duhet që behet atyre, por në siguri nuk du të hyjë tash në përgjegjë që unë të përgjigjna për ta, por kushdo që e ka bërë, o dasht që kjo ligjt edhe përmisohet, sepse... Sa ka të vërtet ashtë që shumë kush për thotë se për bëhat shumë politik me këtë ligja, po subjekte ndryshme po e shfrydzojnë rasin për të bërë politik parazjadore? Koha, thash jem prak të zgjedhjeve dhe deputet e parlamentit pas diskutime u kërë kanë dalë, janë ullë kanë pikave, të thonu në i fitova 500 vota ma te për ajtë jetër një mi me këtë prononcentimin. A realisht nuk është nivellive dies as deputetve tanë, sepse lufta është të shajtë, lufta është vlerë e cila nuk i takon një liderit apo një subjektit politik, po i takon gjithve. Edhe prandaj në kuadrët kësaj, qëndrimi jonë edhe ma tutje mbetet se lufta ushtrisë shlimtare të Kosovës, luftarët cilë të kanë ardhë, panvarësisht drejtimet që kanë ardhë, e që nuk janë përfshim në ato regjica që këta i kanë cekë, duhet të përfshihen. Edhe duhet të njifet statusi. Po të arsytimi që kush nuk është deklarativisht, ata gjithë deklarohen si kjo është ligjë gjithë përfshirës, po realisht në momentin si ti ki fillu me numru regjistrat, si duhet jetë i regjistru në komanda, në zona, në shtabet përgjeshën. Ka pas edhe njerës që janë të regjistru në mes Ministrisë në Mbrojtjes, në mes formave në ndryshme. A po të njerës edhe pa regjistru fore u futën në beteja? Po, ka pasur e njerës që s'jën regjistru fare, janë arë vullnetarisht prej diasporës edhe janë futë aty. Pra, qëllimi edhe qëndrimi jonë është që të gjithë këtyre duhet të njifet. Sepse verifikimi edhe njohja e statusit është duke u bërë nivel shtetëror, jo në nivel ndë një subjektit politik. Pa, është kjo punë e komisioni që duhet të verifikojë, farë kujtën e ju? Apo e bënë komisioni punën e vetë ashtu si duhet? Komisioni do të më bazu në leqë. Komisioni nuk është ma e madhë, asë komisioni asë individi se ligje. Unë e di si në aspektin e deklaratave që i kanë dhonë lidert politikë, kanë thonë se asë kujtë do t'i muhojtë dhe një ditë nëse o kanë luftë e to, por ajo do të futet në leqë. Nuk ka nevoj të manipulohet opinioni ose publiku me ato si gjithë. Ato që ke thonë, futën ligjë dhe jem regullë. Zoti Berisha, ju vetë jeni pjesë e ati i komisioni. A banë më në shpjegu pak më qartë për opinioni, se shumë ka konfuzitet. Qëfar kategorisht, kush që ka përfitan me këtë ligjë? Unë jem përfasu si Ministrisë Mbrojtjes në atë komision. Dhe dikuj, dhe më thonë, kanë apliku rrëdhë 67.000 aplikus. Dhe numri, si numër është, ja zakonisht i masë, sepse ne dim sa kem pas luftarë në kohën e luftës, të këshim pas 67.000 luftarë, ndryshë dhe ta këshim situatën të renë. Por me gjithat, të gjithat e luftarë, do t'jon të kategorizumë, edhe do t'jon luftarë, jo para gjykimeve, por fakteve. Veteran luftarë. Ajë do t'jetë gjdo pjestarë i cili
që nga fillimi i luftës, kur ka fillu, edhe ka qëndru, dhe më thënë, është pjesëmarrës i luftës deri në përfundimin e saj. Nuk e ka ndërprerë luftën. Kategoria tjetër do të jetë pjesëtar, ai i cili është angazhuar me detyra të caktuara, por nuk ka situata të caktuara. Po jashtë, domethënë, jashtë zonës së luftës. Edhe do të jetë veteran pjesëmarrës, ai i cili e ka filluar luftën, por nuk e ka përfunduar për arsye të ndryshme, e ka ndërprerë, nuk e ka prit përfundimin e luftës, do të jenë edhe mbështetësit e luftës, ata që e kanë mbështetur në aspektin financiar, logjistik. Po, por do të jenë edhe këtu është një kategori e veçantë, janë invalidët e luftës, janë ata të cilët janë plagosur nga armët e zjarrit, por edhe ata të cilët janë të lëndum gjatë betejës. Edhe kategoria tjetër është kategoria e dëshmorëve, ata të cilët janë vranë në vijën e frontit, në vijën e parë të frontit. Zoti Berisha, është përfol shumë se ata oficerët që ishin të organizuar nga Ministria e Mbrojtjes janë paguar gjatë luftës, është e vërtet kjo? Kanë marrë rrogat, majme? Nuk mund të quajmë atë rrogë, por ata janë oficerët cilët pas shkatrimit Jugoslavis kanë dezertu prej armatës Jugoslave, disa prej tyne janë kyqë qoftë në luftën e Slovenisë, qoftë në luftën e Kroacisë, disa tjerë kanë dalë në Gjermani, në Zvicërë, në Austri, edhe në momentin kër ata kanë ardhë në Kosovë, familja tyre ka mbetë atje. Pra ajo ma tepër ka pas të bëjë mendim sociale që ju ka dhonë familjes në për shtetet ku ata i kanë lanë, sepse të fishën luftë edhe të lesh familjen në gjithë e dimë. Do thotë kjo ndimë sociale ju është donë familjeve që mbetën jashtë apo vetë personëve në teren? Ja, familje ju ka donë ndimë sociale, dhe më thonë është ajo i cila ju ka shku në për familjen qovë në Zvicër, qovë në Gjermani, ose në Austri, në Kroaci, në Sloveni. Nga fondi qeverisë? Nga fondi 3%. Me që jemi 15 vjetë dhe koha koniza e këti emisioni jemi para fundit, Zoti Berisha, qëfar në këta përjetor ju përjetoni në aspektin emocionale dhe sa keni lidhje me familjet atyre që bashkë luftuat, me familjet atyre që ranë për ta shliruar Kosovën, e ju ishit komandanti tyne, i mbani këtë lidhje? Po, na i mbajmë lidhjet me familje të shmurve, edhe shpesher ndëgjohem me telefon, vizitojmë, ose vinë ata tek ne, ose ne shkojmë atje. Por duhet të them, si detyra komandantit në luftë është një prej detyra më të vështira, sepse ti ushtarit jep detyrën edhe në zbatimin e asoj detyre shpesher edhe nuk thehet. Pra çdo herë ki një ndjenje, sepse jetën e ka jep duke zbatur urdrin e komandantit, urdrin e drejtuesit luftës, dhe është pozicion jashtëzakonisht i vështirë. Mesazhi im për familjet e dëshmorëve, për veteranët, për invalidët, është që këj 15 vjetori nuk nga ka gjithë edhe në situatë jo kështu të favërshme për neve, sepse jem prakë zgjedhjeve edhe do të kemë ndoshtë edhe vështërsi në realizimin e fazës dytë regullimit kompleksit memorialat jetë kërshores. Në atë aspektit pak ma humanë dhe depolitizus të trajtojmë qështjen, ka ushtarë që kanë humë pjesë trupit, ka pos angazhime që ato ndihmurit në aspektin për t'i kaluar të traumat luftës, për të dhenë, për shambull, protezat nërëshme? Ka pas edhe shoqata invalidve në shumicin e rastu ju kanë ndihmu, ka pas edhe organizimet bashkatetarve tonë,
në Zvicër, të duhet të përmendi bashkëshortin e Agim Ramadani, Shukri Ramadani, e cila bashkë me një zvicërane, Analisa, cila... A jam susja me kratë të shkurtuar? Po. Shpresa shoqoto? Shpresa, edhe unë me këtë rast duhet t'i faleminderoj për gjithat që kanë bërë për njerëzit e luftës, për ata që i kanë humbë gjymtyrët dhe pjesët e trupit për lirinë e Kosovës. Po ka pas edhe në tjerë cilët ju kanë ndihmuar, po çdo që të bëjmë për ta, për familje dëshmore, mendoj se është pak edhe asnjëherë nuk do të jenë në situatë. Edhe ky ligji tani këto beneficione të cilat janë, unë për shembull e di në Kroaci, ata edhe pse është invalidi, ka ato për kufizimet shëndetësore, nuk shkojnë me jap një ndim bazë për kufizimit çdo muaj, sepse ai pasivizohet, po ja gjen do një vend punës, qoftë në recepcion apo në post, varësisht çfarë për kufizime o ka shëndetësore, që ai prap ta ndin veten si është duke kontribuar për vendin e vet, për shtetin e vet. Jo si komandant, Rustem Berisha i takon shpesher, do t'jem qasë o kohë ishin tri, të uja pjesa dërmuse dhe pajran, brisk ftyrës, ta shata janë rrit, qëfar përjetoni kur i takosh me ta, kur evokoni ata kujtime, mboni në takim përhershëm brenda një viti, ndoshta me ta, po prej gjitha unë të Kosovës. Po, duat të theksoj se shoqëria e luftës i shumë me afërt se sa lidhjet farefisnore që janë. Edhe unë, sa isha i ri, këm dëgjuar shpeshere, këte këm shok luftu shtris, këte këm shok burgut, nuk më isha me i kuptu që farë dhe me thonje kanë. Lidhje emocionale kanë. Por tani, kur e takoj një shok të luftës, ndoket si e këm taku një tofër familjar timin, edhe ashtu i këm djenjat, edhe përjetimet, edhe bisedat tona zhvillohen janë aqë tofërta, sikur të ishin një gjakut. Thuhet që familjetarët e kishave katolike krejtat komunitetin e vetë e njohen e din për menë që kush që fari kohollet. A ju si komandant ta mendonin do njerë kush o ma keq, kush është edhe për t'i ndihmuar në aspektin e solidaritetit, për t'i gërmëlluar këta njerë spaku njëri tjetërin të ndihmuar. Kjo është ndoshta pytja me rëndë për mua, sepse për me bërë diqka du është tjerë dikon. Nëse nuk jenë pozit që ti nuk ki mundësi për me ndimu shokve të luftës, është vështirë, sepse kërkesat janë të shumëta. Edhe luftarën përgjithsi kanë qenë gjendjet vështirë, gjendjet tronë sociale, shpesher familjarët e tyre ju kanë thonë pëse ki luftu, nuk kanë pas asë... Mos të kom që me zërë luftë. Gjonat elementare për familje, pas të janë disa njerës se qëfar do sistemi që ndryshohet, a i përshtatet ati sistemit, nërsa luftari është dënë, panvarsisht sfidave tjetës, problemeve tjetës, a i e ka atë dignitetin e vetë dhe nuk dërzohet. Por realisht shpesher kur mu kanë drejtu me ato mundësit e mija, ju kom dimua sa kom ujtë në kuptimin që e njëftësis, autoritetit tim për mjë ndimu shtarve, luftarve, por kërkesat janë shumë ta që shumë probleme për mjë gjithë sa qëfar probleme të noja kanë, sidomos papunësia e madhe, tash shumica atyri kanë familje, kanë të mi, më kujtohet njëni për dy jesë natën e viti 3, më thirin telefon, në fakt një natë para viti 3, tha i kom lirë ato rjetat e specët, tha dhe du me bo vetë vrasje. Dhe shë e pava në zasi nuk ishte në gjendjet njërë, shto, a tha shpse, tha nesër, tha është nata e viti 3, tha une 2 kg milë, tha nuk i kom shpe, 4.000 grunë, pa punë, pa kurgjosë, si tja bej, tha. Edhe pas të e jem angazhu, disa shoki kina mbledhë, disa gjana ushqimore për thmi, edhe ja kem drejtunin, ndërkoj jem angazhu, e kem punësu, ja kem po një zgjedhje, po t'il janë qëmët, nuk është shumë problem, nëse ata presin
ne kem komandantin, thu, mendojnë si komandantin, tani duhet t'ja zgjedhë gjitha problemet e realisht për luftarët, ishtë da shtetit kujdeset, t'ja përparësi, qoftë në punësim, qoftë në kushtet barabarta. Eksperienca e popujve tjerë të botës shpeshar ka dëshmuar që ata që me përgjësi nuk e kujtojnë historinë, historia u përsëritet. Vërtet është, shumë herë në rrasë se e harrojmë të kalume në ajena përsëritet, edhe shtruhet pyetja tani nëse një luftar i cili ka sakrifiku ose është plagos ose një familje dëshmorit që ka humbë të afërmin edhe nuk ka një kujdesje adekuate, si do të ndikon kjo të njerëz, të qytetarët, nëse eventualisht ndodhë në një luft që s'kishim e pas dëshirë asë të kush prej neve, por me njëherë kanë me mendua, kjo i humbi djalin ose i humbi djemë, su kujdes kërku edhe dhe të gjedhin rrugë tjera alternative, jo për punë luftuar për shërimin e Kosovës. Pra duhet me ndohet edhe në këtë drejtim, që nëse asgjës mund t'ju ndimojmë, respektin duhet t'ja bëjmë atyre që kanë pagu çmimin e lirisë ma shumë se ne, atë mund t'a bëjmë qoftë në për shkolla, nëse shkonë thmija i dëshmorit, mas me lanë mullë në ullësën e fundit, për me afru në ullësën e parë, sepse ati mungon dashuria e prindit, nëse është ndë një babi dëshmorit edhe futit në të bura, për më vërstisht, atë dinaj me folë, atë dinë mas me lanë mullë të dera, në autobus, ose ku do me afru një ullëse, me ndi vetën si dikush, pe vlerëson, pe respekton, që atë qmimin e lirisi e ka pagu mashtra e cesanet e tjeret. Mon kam jetur pa ko, por nuk duhet të kaloj këtë rast dhe këtë emision patashtru edhe një pyetje. Jo vetëm ne në Kosovë, por këtë botë e din kush kreu krime në Kosovë. Mirë për këtë ditë shumë aktuale, po bëhet bota, po bëhet rësni që për Kosovën themelohet një tribunal në ndërkombëtar. Qëfar është opinioni ju e rrëth kësaj? Unë nuk kam dhe një opinion pra kësaj, sepse mendimi em është se ne në Kosovë ishim viktim. Edhe qëllimi, tendenca është barazohet krimi me viktimin. Nëse e analizojmë luftën ose vrasjet në Kosovë, nëna u kanë vra 10.000 civil, nuk për nëmëraj ushtarë që në vra në linë e frontit. Edhe as 4 reshta qërim nuk ne kanë dhonë pëse vranë, ku shi vranë, ku metën organet e tyre, ku metën pëse shku në frigorifer, pëse u gjujten një që, pëse u dëgjen kufomat. Pra, ne kanë këthy disa esha tyre, a është një shaj mirë për familjarë, sepse ata dëshirojnë me ditë ku i ka jafërmi tyre, ku i ka varën e tjera, por politikanë tanë njështë pa tjetër si duhet ishtë dashtë kërkojnë sharem rrëthvrasjo, 10.000 kota tu i të mirëndisë ku me ditë ku më rrinë rëndje e lema njërës, edhe mos me pa të arsyshme, as kërkim falje me të kërku për vrasjet, për djegjet, për dhënimet që i kanë banë Kosovë, edhe tani duhet ngritet tribunali ose gjykata e tribunalit në Kosovë. Mendoj si, ishtë ashtë edhe në Serbi, ishtë ashtë edhe në për vendit tjera, edhe nuk jemu në kunder që në rrasë e dikush ka po ndë një shkelja ose ndë një si ka respektu ato konventat ndërkomtare, por e kom një mendim që me mendoj si është ma të e për të barazohet krimi edhe viktima. Zoti Berisha, faleminderit për kohën që gjetët dhe herdët në këtë emision. Ju dëshirojmë suksese një jetë edhe në punë. Faleminderit edhe për juve. Unë edhe njëherë dua të njëftoj familjarët që nuk do të ketë organizim, ne si luftarë, si bashkëluftarë, tafërmi të tyre, të dalim në koshare prej orës 11 deri në orën 13. Aty vërezat e dëshmurve nuk janë, sepse janë të zhvillu punimet, por ne do të respektojmë vendin ku zhvilluaj e betej, do të respektojmë gjakun ku edhe tafërmit e tyre, shok tanë ku e kanë dhënë jetën, por ndë një organizim shtu të veçantë nuk do të ketë, edhe kush i ka mundësit që gjenë, do të ishte mirë. Shikues të nderuar, pra këtu është fundi i këtij emisioni. Miru pafshim në emisionet e tjera, natën e mirë dhe miru pafshim. Faleminderit shumë.